Ne, ne protestojmë tu për hapjen e rrugës. Është bllokuar rruga e gjithë bizneseve. Dhe ne presim nga momentin në moment që shteti të vijë. Shteti nuk po afrohet që të hapi rrugën. Për rrugën të kryqëzimi Flakës. Gjithë nuk krijohet problemi më shumë për banorët, krijohet për bizneset. Tu ka mbi 170 bizneset mëdhaja, që mund t'jenë mbi 1700 punëtorë të punësuar. Dhe momentalisht është bllokuar, siç e shihni, nga filmi. Besoj nga 2 ditë. Kjo shkakton vonesa si për transportin, si për makineritë e gjitha punëtorët që vinë dhe shkojnë normalisht për blerësit, për shitësit, sepse nuk krijohet problemi vetëm te unë. Me përfaqësues të banorëve të kësaj zone, pavarësisht se zona mirë është vendos me një VKM të përcaktuar që në 2005 mos gaboj apo në 2006 si zonë industriale, kemi edhe në pengesat tona në çakullim. Kërkojmë si nga qeveria qendrore, sepse është në dispozicion rruga tyre, është rruga nacionale ose superstrada dhe rruga rurale që lidhet me superstradën, që të kemi edhe në çakullimin tonë. Pra, nuk është gjithja kjo. Nëse ato nuk duhet të investojnë në mbikalimet, në nënkalimet e kësaj rruge, domethënë duhet të jeni një zgjidhje tjetër, jo kjo. Pra, penalizohen gjithë bizneset në të dy anët të rrugës. Edhe cili është fitimi i kujt? I shtetit apo i biznesit apo kujt? Pra, mendojmë se nuk është gjithja kjo. Prandaj ne protestojmë, edhe do vazhdojmë protestojmë.